Kryeministri Edi Rama ka postuar në Facebook disa foto të rrugës në ndërtim, e cila do të lidh Hanin e Hotit me Tamarën e Vermoshit, pika më veriore e Shqipërisë. Në këtë terren të vështirë malor, Riviera SHPK po ndërton rrugën 70 km të gjatë, financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Me përfundimin e rrugës pritet që kjo zonë e vendit të bëhet një atraksion edhe më i frekuentuar turistik për turistët shqiptar dhe për ato të huaj. Sipas kryeministrit Edi Rama, nëpërmjet ndërhyrjes në këtë terren të vështirë, udhëtarët mund të shkojnë në destinacionet e tyre, jo më për 4 orë, po për 90 minuta. E kuruar në gjatësinë e saj me disa balkone panoramike ku udhëtarët mund të ndalojnë për të shijuar pamje magjepsëse të natyrës, por edhe për të marrë informacione mbi gjeografinë, kulturën e historinë e zonës. Kjo rrugë që zgjaste afro 4 orë për të shkuar deri në Vermosh, tashmë do të përshkohet në vetëm 90 minuta. Të shumtë kanë qenë qytetarët të cilët kanë komentuar në profilin e Ramës. Një prej komentuesve shprehet se kryeministri Edi Rama ka shkuar deri në Tamarë nëpërmjet rrugës që ka bërë Berisha, por i menjëhershëm ka qenë reagimi kryeministrit, që i ka kujtuar komentuesit se rruga është duke u ndërtuar tani. Mungesa e infrastrukturës ka qenë shqetësimi i një tjetër qytetari, sipas të cilit, nëse dora e qeverisë do të ishte më e pranishme, këto vende perlë të natyrës do të ktheheshin shumë shpejt në zona atraktive turistike, që do të përktheheshin në punësimin e mirëqenie për të gjithë ata njerëz që jetojnë atje, dhe jo vetëm, por do të ishin dhe një premisë e mirë për rikthimin e shumë njerëzve. Por kryeministri Edi Rama e ka ftuar komentuesin të vizitoj këto vende turistike, pasi rruga shumë shpejt do të jetë gati. Në fotot e postuara, Rama ka fiksuar dhe veten, teksa kundron me kënaqësi punimet për rrugën në këtë zonë të bukur të Veriut të Shqipërisë.